E ka urdhëruar Allahu që Ibrahim a.s. me prej kurban Ismail, është interesant vëllazë, thotë falamma balagha ma'ahu sa'ya. Kur është rrit Ismail a.s. popull thonë kur kanë nismi janë gjithë krahen babës vet, kur kanë nismi minimu babës vet. Është mosha kur prindët e dojnë e vlad shumë këtë moshë. Kur ka nis me janë gjithë krahen babës vet, kur ka nis me urrit, ka nis me shku me ta, me nimu. Në këtë moshë e ka urdhëruar Allahu Azza wa Jall Ibrahim a.s. që me prej kurban Ismail. Edhe ka thonë ja bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. I ka thonë djalë jam, Allahu po më urdhëron përmes shpalljes që unë me të prej ty. Ka thonë Ismail a.s. ja abati o baba jam, ana ato që ka po urdhërohesh se te gjiduni insha Allahu min as-sabirin. Mu ki me mgjet insha Allah pe atyne që bojnë sabër. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Kur të dytë ju kanë nënshtruar Allahut edhe kanë vendosur ma që mo prej djali, wa tallahu lil jabin, edhe ka qit Ibrahim a.s. e ka qit Ismail në krah, wa nadaynahu edhe knathir. Kur e ka qit edhe ka bogati për prerje, thot Allahu Azza wa Jall wa nadaynahu edhe knathir atina an ja Ibrahim, i kna thonë, o Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, dhe që ke shu shpalljen që të shtane, ke qu në vend, ke kry amanetin tanë që të është dhanë, gëtështi. Wa fedejnahu, bima poshna jetë, wa fedejnahu bidhibhin adhim, edhe ja këna zavënsu Ismail me një dhibh adhim, me një dash të madhë. Prerën e vladit e ka zavënsu Allahu me dash. Prerën e vladit e ka zavënsu Allahu me dele, edhe për mua për ty s'do me thonë kur gjë halo delja, nuk i di me çfarë logjike funksionojmë Allahana. Do me thonë, ai të më kuptu, do me thonë, ka dash me prej e vladin, i ka thonë Allahu Azza wa Jall, jo, këta, edhe ja ka zavënsu, ja ka thonë një dash me prej, do me thonë, dele, edhe kjo halo kur gjë s'do me thonë kur gjë për neve, gjithsesi që kjo është e madhe. Pe kësaj historie muslimant do të më mësoj shumë.